Mi mbrëma zonja dhe zotrinj. Mi mbrëma kryetari i Partisë Demokratike, profesor doktor Berisha. Siç e pat qytetarët e Tiranës dhe gjithë Shqipërisë edhe në këtë video, kjo është fytyra e vërtet e qeverisë shqiptare, e cila është e veshur me kostumin e korrupsionit, me këmishën e klientelizmit dhe me kanatjeret e falimentimit. Një projekt 180 milion euro, tërësisht i panevojshëm sot në vitin 2024, për Shqipërinë, vendin më të varfër të Evropës, për Shqipërinë ku 47% e fëmijëve janë të keq ushqyer, merren 180 milion euro dhe vend që shkojnë për ndihmuar ekonominë, për ndihmuar sektorët e saj, për të hapur vende pune, shkoi dhe shpërdorohen në një tunel i cili gjoja ka përshkurtuar rrugën me vetëm 20 minuta. Një projekt i cili është tërsisht korruptiv, pasi kushton 2 herë e gjysmë më shumë se sa tuneli i Elbasanit. Është një tunel, është një projekt i cili është tërsisht një kapriço qeveritare, pasi qeveritarët me kryeministrin krye mendojnë vetëm si e si për luksin dhe pushimet e tyre, nuk mendojnë për qytetarët. Është një projekt i cili nuk do sjell zhvillim, jo. Përkundrazi, falimentim, falimentim dhe vetëm falimentim. Janë me 10 biznese në llogara. Janë me qindra me mirat punësuar në llogara. Sot ato janë të falimentuara dhe me qindra me mira qytetarë të punësuar sot nuk e kanë më punë në tyre. Nuk e kanë më punë në tyre sepse këto janë projektet që bën qeveria. Mendon si e si të vjedhi, si e si të grabisi dhe nuk bën një plan për rehabilitimin atyre që mund preket. Përkundrazi, krenohen me dajre, krenohen me orkestra, se si e si po mbyllin dhe po falimentojnë bizneset e llogaras. Tallavat, kjo është qeveri tallavaje, të cilës ne duhet të japim goditjen më të fortë. Pas nesër, në 11 korrik, në orën 20, para kryeministrisë, para zyrës ati që i merë vendimet, që merë vendimi për të shpopulluar Shqiprin, ati që ka marë vendim për të falimentuar bizneset, të protestojmë pas nesër deri në largimin e ti dhe krijimin e qeverisë teknike. Motra e vlezër, qytetarë Tiranës e gjithë Shqipërisë, a keni ju një biznes tuajnë dhe po vuani taksat e larta të rritura këto vite? A keni ju biznes tuaj dhe po vuani taksidarët që ju vinë, që ju marrin ato pak para që ju bëni? Nëse po, grihuni dhe protestoni pas nesër. Ju, çiftet e reja, që e keni sot pa mundur të bleni një shtëpi, sepse çmimet janë 3-4 fishuar, ndërkohë që paga tuaj ajo, ju që nuk keni mundësi të rrisni shëndetshëm fëmijët tuaj, ju që me zorja dilit të mbyllin muajnë, grihuni, protestoni bashkë me ne pas nesër në bulevard në orën 20. Ju fermerët e braktisur të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, ju që dhe sot instati në shifrat e fundit që publikoi sektori bujqësista është me rënje, skandal. Ju fermerë të braktisur, ju fermerë që nuk merë një asik kaci dhe subvencion, ju fermerë që produktet tuaj i derdhin në përrrug dhe qumshin e derdhin kanal, grihuni dhe protestoni bashkë me ne pas nesër në bulevardit të Shmorë të Kombit. Ju nëna dhe babalar që i keni thënë fëmijëve tuaj largohu nga Shqipëria për një jetë më të mirë largë Shqipërisë, ju që jeni ndarë për zgjalli me fëmijët tuaj, grihuni dhe protestoni pas nesër bashkë me ne. Ju pensionistë, të cilët pensioni juaj nuk mjafton as për ilaçet dhe jo më për të bërë një jetesë normale dijitoze, grihuni dhe protestoni pasi vetëm me 180 milion euro të tunelit llogaras pensionet tuaja do ishin sot 25% më të larta. Ju studentë, ju rinia, fuqia e re, pjesa vitale e shoqërisë, të cilët keni kushte skandaloze arsimore, kur PISA thot Shqipëria është vendi i fundit për sa i përket cilësisë së arsimit,
Ju që ndërroni të largoni jashtë sa po merë një diplomë. Mos u largoni nga Shqipëria, mos u largoni nga Tirana, por hajde një pasnesër në shesh, aty bashmene të largojmë keqëbërësit dhe qeveritarë dhe korruptuar. Të dashur miq, nëse ne nuk bëhemi bashkë, nëse ne nuk i japim goditje keqëqeverisjes, e cila ka vrarë dhe drejtësi në këtë vend, drejtësi e cila vetëm drejtësi nuk është, drejtësi e cila mban liderin opozitës pa prova dhe pa fakte të arrestuar, ndërkohë që vetëm sot, pas 8 muajsh, kujtohet të sekuestroj pronat e bëra me parat pista të korupcionit të drejtorëve të 50 bashkisë. 8 muaj patën kohë drejtorët të shisnin pronat e tyre. 8 muaj patën kohë të tjetërsonin pronat e tyre. Ndërkohë lideri opozitës është i vetmi sot i shekullit të 21. I vitit 2024 i Europës zhvilluar është i vetmi burgosur politik. E po nëse ju shqiptar të ndershëm nuk e doni këtë drejtësi, atëherë të gjithë bashkë me ne pas nesër në bulevard të protestojmë. Ju qytetar të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, të cilët thithi ajrin e ndotur të Tiranës 18 herë më të lartë se normat e lejuara nga OBSH-ja. Ju qytetar që nuk zirin dot fëmijët tuaj apo prindrit tuaj në polulishte dhe lagjeve tona të Tiranës, sepse aty po zhvillohet vetëm industria e shpejtë e betonit. Ju që vuani transportin publik, i cilin donë së urrit çmimi, flota po ajo mbeti dhe është në kushte skandaloze. Ju familjar të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë që hapni rubinetin e ujit dhe uji në rubineta nuk ka. Ngrihuni dhe protestoni. Është e vetmi mjet demokratik për të larguar ata që kanë abuzuar dhe që vazhdojnë të abuzojnë me të ardhmen e fëmijëve tanë dhe me të tashmen tonë. Ndaj të gjithë ne duhet të qëndrojmë fort dhe fort bashkuar, të bashkuar në betejë me liderin ton Sali Berishën, me Partinë Demokratike, me gjithë qytetarët e Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, të hedhim poshtë qeverinë pas nesër, të krijojmë qeverinë teknike dhe të shkojmë të bashkuar drejt zgjedhjeve të tjera ndershme. Ku t'jeni ju dhe vetëm ju qytetarët e Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, vetëm ju që të keni drejtë për të vendosur se kush do ju qeverisë dhe të zgjidhni midis dy modeleve. Modelit klientelizmit, të korrupsionit, të marrjes jetës, modelin që ka ngjarë, i cili ka ngjizur edhe vetvrasjen, siç ndodhi para disa ditësh. Modeli i cili ka marrë pronën publike dhe private dhe tjetërson atë për interesa të ngushta personale. Dhe ky është modeli i rilindjes pushtet për 11 vitesh apo modelin e zhvillimit. Modelin e vendeve të punës, modeli i cili zhvillon Tiranën dhe gjithë Shqipërinë dhe kthen Shqipërinë në shinat e lirisë dhe demokracisë. Ndaj të gjithë bashkë, çdo kush që beson te liria, çdo kush që beson te familja, çdo kush që beson në komb, në Zot, në fe, të tërë bashkë pas nesër në orën 8 para kryeministrisë të largojmë përgjegjësit e vërtet të Shqipërisë së varfëruar dhe të çpopulluar. Fitore, fitore, fitore. Dhe tani kush më mirë se sa ai të marrë fjalën kryetari i Partisë Demokratike dhe lideri demokratëve, lider historik, profesor doktor Berisha. Doktor, fjala për ju.